Dërsa i dërguari i Allahut me Jadid ka thënë, inna sabru inda sadmatul ula, vërtet durimi është në goditjen e parë. Cila konsiderohet durim? Durimi sakt dhe i vërtet është kur dëgjosh bëtin një lam që është i if për tyje, lajmi nuk të gëzon tyje, ti me duru. Shembull, je duke ecë rrugës, e ndërkohë vjen telefon një lajm. Ka nduru jetë nana. Këtë rast, jo ta hedhësh telefonin, ta kapsh kokën, ose thjesht ka ndodhur një fatkeqësi më e madhe, të është djeg shtëpia, të janë humbur parët. Kjo është për me një fatkeqësi, ama ti të durosh. Pse? Se çdo se që ka caktuar Zoti e diçka është. E i dërguar Allah ka thonë, vërtet durimi është në goditjen e parë, në momentin e parë që ndëgjon. Edhe kjo fjalë e ka një shkak. Një gruje, një plak, ka qenë tek varri fëmijës vet. I ka vdek një fëmijë errët. Duke ndet, ka filluar me fol disa fjalë që nuk janë tishme para varrit. E ka tepruar në pikëllim dhe mërzi. I dërguari Allah ka kalu pranë shtëpisë dhe i ka thonë, kujdes, mos i thuj këto fjalët. Kjo gruaja plaka nuk e ka ditë se i dërguari Allah të këshillon edhe i ka thonë, ilej kani, largoju prej meje se ty nuk ka goditur aja që ka goditur mua. Ama nuk e ka ditë se është i dërguari Allah. E i dërguari Allah ka shku, disa afër kanë thonë, oj plak, a e di se kush është ai që të këshilloj? Tha nuk e di. Tha i dërguari Allahut, kam gabuar para Resulullahit. Edhe çka shkon tek shtëpia Resulullahit, ja Resulullah, kërkoj ndjes, ma bën halal, nuk e kam ditur se ti je. E pejgamberi thot këtë fjalën, durimi është goditjen e parë. Pasi që frenohesh let, po momenti kur dëgjosh të ka ndrujet nana, baba, vllau, të zhdjek shtëpia, pasuria, ka diçka që të thuish, ndosh, ka diçka dhe një urtësi këtu, jo ti të çoroditësh. Ashtu është durimi. Ditën e parë, kush ban sabër? 15 orë, kur vjen iftari, çka thot? Ej, sa let pas ka qenë. Kështu dita e parë duron, dita e dytë, sot e treta, do të shkoje, sa që kime thonë, mirë për ata që nuk agjeruan.